Ajo që ndodhi të dielën ishte shumë terrorist, ka një formacion terrorist i sponsorizuar prej Serbisë, është mase e qartë. Por ky shumë terrorist edhe terroristët që hynë në Kosovë e murën përgjigjen më të mirë që kishin mujt me e marrë. I qonet e sigurisë Kosovës, policia Kosovës, koordinim me elatet ndërkëmtarë, imposten me turë. Edhe e vërtetun se asë një herë askush s'mundet, dhe s'do të mundet me rezikue Kosovën. Një rezolut që denan sulmin terrorist dhe sponsor të terrorizmit, është e drejt dhe parlamenti i Kosovës duhet të aprovon. Në këtë rezolut, kërkoj që të përfshihet kërkesa për një hetim ndërkëmtarë. Ky jetim ndërkombëtar do të ndihmonte jo vetëm zbardhjen e involvimit të Serbisë në këtë sulm terrorist ndaj Kosovës, por do të ndihmonte bashkinë ndërkombëtare që të ndeshkojë e pra sponsorët e terrorizmit dhe terroristët. E vërtet se kjo përballje, kjo fitore e ka dhe sakrificën e vet. Fitoret asnjëherë s'kanë ardhur pa sakrificë. Rështeri i Kosovës, Afrim Bunjaku, është heroj më i ri i Kosovës. Heroj janë gjithë polisë dhe gjithë ata që u përballen me terroristët. Por, po flasim gjithë pse ndodhi kështu, pse Serbia veproi kështu. Mendoj se duhet të kthehemi në kohë. Serbia ka veprue, pra ka sponsorizue terrorist, i ka përgatit, i ka armatos, edhe i ka dërgu në Kosovë për të mbajt jo stabilitetin, për të vazhdu me mbajt jo stabilitetin në Kosovë dhe në rajon, për të mbajt status quo, për të mos arrit të marveshja edhe implementimi i marveshjes, e pse kështu? Sepse është interes i Serbisë dhe i Rusisë, vazhdimi jo stabilitetit, vonesha e një marveshja dhe implementimi i marveshjes, e pse? Sepse, po të implementohet marveshja e arritur, Kosova do të kishtë nënshkrume partneritetin për pace. Tani, dy vjetë për para, i kam dërgu letër kryeministit Kurti, prezidentes Osmani, edhe kjo është dita kur duhet me i folë këto, që po i flasim sot, edhe kryetarit Konjufqa, e ju kam kërku ju lutem, bështetnu, bazonu, te Washingtoni për marveshjen. Merru një vesh me Washingtonin për marveshjen për njoje, me Serbinë. Kurti, pra kryeministri ynë, e ka zgjedhë të kundërtën, ka zgjedhë Borrellin dhe Lajçakun, dhe i ka ikë Washingtonit. I ka prish marrëdhëniet me ta, dhe e ka prish besimin me ta. Pse zgjedhi Kurti të na tregoj dikush Borrellin e Lajçakun e jo Washingtonin, ju lutem, para dy vjetë. A është me rëndësi me ushtru kjo pyetje në parlamentin e Kosovës? Sikur se Kurti, Osmani e Konjufqa ta kishin zgjedhë Washingtonin dy vjetë ma herët, do ta kishim marrëveshjen për njoje me Serbinë, pra në kohë, sikur se të pranon të planin për tabelat në veri, të Amerikanve, jo të Borrellit të Lajçaku, të Amerikanve, të sekretarit Blinken, do ta kishim veri unë integrum, dhe nuk do të kishim përballje me terroristët, do ta kishim partneritetin për paqet në shkrum dhe Kosovën proces të antarësimit në NATO. Do të patrulloj via gjelbërt e kufirit me Serbin nga Kfori, zbashku me ushtrinë e Kosovës, edhe policinë tonë. Dhe s'do të kishë mundësi asë një terrorist me e kaluë e kufirin dhe me rezikue Kosovën. Do të ishim antarë qidit të Evropës e do të ishim proces të antarësimit në OKB. Pytne pak vetën, a do të kishë ndohë kështu, nëse do t'i zhvepruen ko, ashtu. Tani, Kurti fajson Borrellin dhe Lajçakun, që veti ka zhjel. Pra, veti ka zhjel. Nuk e ka zhjel Washingtonin ko, po ka zhjel Borrellin dhe Lajçakun, dhe i fajson ata. Ju lutem, mashtrimi nuk kalon. Jemi mashtru që dy vjetë, jemi mashtruve. Në Kosovë, nga mashtruesi. Nuk kalon mashtrimi. Zhvillimet kanë shku në drejtimin e gabum për fajnë e këti njeri. Ne edhim kush është Serbia, edhim kush janë kriminal, dhe edhim kush është terroristi. Ata janë terroristi, ata kanë vra
fëmijët vet në panda në pej, me armiqsu me fëmijët e tyre shqiptar dhe me nxjerr keq UÇK-n para botës. Por po ashtu mos harroni, do t'i lexojmë drejt veprimet e secilit prej nesh. Dhe nuk do t'ja falim askujt.